Ta ishte O, shkruar po Shqipëri më duket. Po, Farmaci ja, Teuta, Teuta. Durrës. Hello, e mirë se vini në video tjetër. Mirë kthyer këtu me një video të re komplet ndryshe. Siç ju shikoni, jam këtu me Elisonin. Hello, hello, s'm shohin, që që Po, shi. S'ka ku gjë, shohin? thjesht Ti që zëri shikon. jot, thjesht zëri. Po deshe të nxjerr. do Ah, nxjerr- ah, sa cute. Sot kena me lujt GeoGuessr, do me thonë jemi të humbur në Europë. Unë bashkë me këtë budallin tjetër. Edhe çuna, tani do shkojmë në Europë. Hajde, son, je gati? Jo, Si gjithmonë. Play tani. Start game, thot këtu. Çfarë do të thonë kjo? okej. Këtu je në Shqipëri. Që, jo, O, Lis de budall. Liberatores, që është bienvenue. Po, Është, eh, si, është Francë. Koqe. Fran- Bien- Bienvenue sur le site eh, de Real, është frëngjisht. Ku i bie kjo? Sécurité. Po prit njerëz, s'e din, ti që në sekond parë, ka dalë, merr frym. Am am the ti on Francë. Okej. Po, o, zonët fol francez, edhe e, frëngjisht, edhe Zvicra fol frëngjisht, edhe Belgjika. Belgjik soi herë, Ku ka se Belgjika? qielli shumë i pastër për që Belgjik. Oh, oh, oh. Okej. Het, lëviz, mos më rri vend si koqe, lëviz. Prit, prit, het. prit, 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 kishte një tabel tu mbrapa se un po un pra atë po Majtas, shikoj. maj, e, pata në djathtë, në anën tjetër pata tabel tjetër. Ku ishte? E ika. Ë, Këtë mrapa, veç këtë pamje mrapa. Okej, ktheva. E jo që e biznesit, het, A het. pra sa na çudita. Het, shpejt, s'ka sa më larg kështu, se këtu s'pas na kurrgjë. Po, po, po kështu, ky është problemi i kësaj loje. Shif, shif, shif tabelat e makinave. Ta, e i kanë myll me legenat, sa ajo ishte të gjë më e targat. lehtë. Po e di di, po duhet pa vetëm ngjyrën. Okej, E. të kuqe s'janë, kështu që Belgjikës nuk janë. Janë fran, janë domethënë europian. Ose Francës e Zvicër është kjo. Ah, shi duke nuk e shikoj dot këtë. Belgjika i ka këtë shkry... Rue de Pyrin, e Francë, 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 Francë dhe jetë. Po, po, ku në Francë? Francë komplet jena. Pa vetëm me sh- do të gjesh shtetin ti apo edhe zonën? Po edhe ajo mirë do ishte po. Tani hajt ta gjesh, ku dëgjon se si jo. Duket si fshat atë. Po pra, na kanë Si, dhënë si jugu duket. Si jugu Francës. Po pra që nga shumë pa e, lagje Gja shumë paqësore. ngja ngja ka si lagjet e Spanjës. kështu që. Po pra duhet jetë në kufi këtej me Bordeaux, Toulouse, Montpellier, Jo, jo, Montpellier jo, sa qytet i madh. e, Që do të- nxia jetën, Leo. qytezë të e fol prit. vogël, O, s'kena kohë, s'kena kohë, s'kena kohë. Zgjidhe, zgjidhe që ata. Ata Hajde, tu. Hajde këtu. Ha, Het. çfarë? A thash, Toulouse. Ç'është kjo? Po, Thuape. Toulouse, Toulouse. Okej, video foto Shqipëri. Apo jo. Prit. Video foto në çdo gjuhë. është. Loto Sport. Loto Sport, afroje Shqipëri! Basta ishte O, shkruar po Shqipëri më duket. Po, Farmaci ja, Teuta, Durrës, Durrës. Prit. O, po unë e di ku Lagja- është kjo më. Ua, po Lagja unë- jote. O jo, e kam gjithë me lagjen time, plak. Ua, po unë e di përmend këtë. Prit, ku i kë, prit. Ë, s- rruga stadiumit, muj, rruga muj Ulqinaku jena. Let's go baby. What the fuck? 16 5 metra. Wow, okay. Ë, what the hell? Haq hoq, haq hoq, haq hoq, çfarë është ajo ore? Çe gjuhë kjo më plak? Salamon Fuvar, A, a di unë çfarë gjuhë është në Hungari? Hungari. Po hungarisht ja është gjuha më e çuditshme e Europës se nuk lidhet mas një gjë. Është thjesht vjen nga nga Azia ajo gjuhë edhe është në Europë, nuk e din se si as njerëzit. Okej. Okej. Plak, a shikon numrat tu? Numrat e telefonit. Bazojmë te numrat e telefonit tani. Nuk se mos e din ti se kujta. Ku po pra, prandaj po të Po, pyes ty. në Hungari U, është. kujtore se Ky pastaj duket si tabel. fshat. Aha, po, Hungari tabel është, edhe jam i këtu. sigurt. Telepule, kamera, po fik fare. E ke në Hungari, Mm, po në ai fshat i Hungarisë. Hungari, ja ja ja, Vorospav pikë hu. E Po, ke i gjet. Thashëm. E ke i gjet plak. Tani se Se ku shifi vetë emrat e qyteteve shifi ti. Shkaj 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 shkaj. tani thjesht duhet më i afru du ne kësaj. Prit. Izak s'ke, o po, jam ku i kena emrin e kësaj në prit. Tani gjejm Izaku. Ku i bie ky Izaku plak? Çfarë është? Po nuk kemi e gjetë ndonjëherë, po thjesht vej një pikë të një fshat. Prit ai gjejm, prit Izak. Po prit, mos mos po na del këtu, kupton? O da, kjo, kjo është qytez, fshat, do të ma thosh në maksimum që me e gjet. E nxia jetën o bër. Hajde po i bim këtej afër, këtej. Ja, s'ku di. Oh, afër. E 100 keq. kilometra larg, hajt më. Okej. Sa pamje Po, qa ajo bukur gjë kjo, e që madhe, nga glitch duhet. fare aplikacioni. Çfarë është ajo? Kristo Po, Polse? E, Po, Poloni. duket si Poloni? duket si Poloni, po. Në arabisht. Okej, okay, janë si Poloni sepse po të ishim Po, në Poloni. O dak sa pasu, se që që bukur këtu. Po, po plak fshatra periferit kështu janë apo? Ja, të fshat qytetet o dak. Po, Katuni on top. E vërtet. Plak, ça ky vend kështu më burr, pak në një tabelë rrugore, s'ka? E, e, që është, një se ka afro të shohim shkrimet pak. Ë, gjuhë Po, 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 jo, ajo është. Pol Polonia. Poloni, Poloni, po. po. Po se ku autoservis, po. Po jo, që, Republika Çeke. Republika Çeke? Po, Çeki. Jo, ki Çezi. Po një një gjuhë kanë këta legena të burr. Jo, nuk është e njëjta gjë. Ama aty afër gjuhë sllave, ë. Do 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 se shumë do shumë një vend i mirë për për me qenë Polonia. Pse çka ka Polonia, Polonia? Na, nuk kanë lek. Hajt po. Prit, prit, se mos gjejmë në emër qyteti këtë. Pak më mirë se në Shqipëri, nuk janë ai. Okej, prit se gjetëm. Atëherë, Roski Jo të gjet, aha. Të Kush dreqin i vendos tabelat mrena shkurreve mo vlla? Brands, ku i bi kjo Brands? Po shkurrja o rritë Leo. Nuk nuk o fut shtylla mrena. Hare mo një lloj aty afër. Ku i bie kjo mo vlla? Katowice, që i, që i kanë këto emra kështu më bërë. Vendos emrin aty Petriti. What? What? Brno. Hajde emra. Qyteti im pre Petriti është qyteti im i preferuar. Yes of course, sa diti. Wow, maroi koha. Gjithë komentoni Petriti. Çeki. No, nuk mora si pik. Jo, maroi koha. Po ishte shkruaj Çez, ja vlla, po, po thash një Poloni, mos ja fut kot tash. Po unë që të gjithë, që të dy tham Poloni fillim ne, po hajde. Po. Thash unë i pari. Ha ma aty afër, ha. A, aty afër, aty afër. E tani. Kur ka kur ka boj unë, a direkt atë, masanej kur kur jam i saktë aty afër aty. Aty afër, aty afër. Okej, son, hajde. Futja kot, vetëm do e bëjmë kështu me llotari. Tani. Jo, jo, jo. Po po. Do do përdorim logjikën. Po, jo, jo, si fillim, si fillim. Ça që ça shteti mendon se jemi? Thjesht kaq. Do të thonë në Angli nuk jemi sepse janë tu ec tamam këta, nuk janë tu ec. Po ça Angli e ta kjo, kjo duket që është Kjo duket vend malor si fillim. Ë, uh, njërë është e Europës Lindore, kjo e sigurt. Ë, uh, po. Rumani, këto pjesa këtej po, duket. Hec, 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 hec lëviz shpejt, mos çfarë lëvizjesh bën ti? E shoh se plak, unë unë shtyp ajo s'ecën. Ja, prit. Po është rruga e madhe, ti shko po futet te rrugica, normal që s'do eci. Edhe të shtype sa më larg që të çojë edhe më shpejt. Hec, çfarë do? Ec, u dolëm rreth rrotullim. Wow, prit se ndryshoj. Po nati, dhiu rrat. Që pa, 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 pasa për tu, ai shoferja pasa fut gjumit te hoteli aty. Po bro. Kroacia, ha e gjetëm. Kroacia, Kroacia. Yes. Osiguranje, osiguranje, ku i bie kjo? Po s'o qytet o pall, nuk do të vej emrin e qytetit atë shtetit mi vend, dhe ajo do jetë në i, ku di unë. Po. Dental. Kjo duket që fshat lele. Fero, ku doli Fero këtu më? Tregovina, Dom... Tregovina, Tregovina, Tregovina. Tregovina, ku i bi? Ku e keni Tregovinën ju më vlla? Sa shtet i madh, zvogloni taksirat. Pyet po, të pa ditë pa më shumë anej. Ja, ta shikojmë këtej sipër, po pati Tregovinë. Topliçe, o, sa sa Topliçe pas këtu. Ku di qon? Pesë qytete pas në emrin Topliçe. A gjesh Tregovinën, jo po Trebeshina. Eh, po, na pas kanë kopju emrin, nga Trebeshina e pas kanë bë Tregovinë. Edhe nga Goni servis, Gumi servis. Hajdut gjuhësh. Ku e keni Tregovinën më ju hongshin qentë. Rogzozinca, edhe Rogozhina po, ja na kanë kopju shpejt 8 sekonda shtype. Hajde shtypa këtu, hec. E nxia jetën që nga Sllovaki ke më zemra. Jo më në Kroaci o pa. Po pra po ngjit me kët, Slloveni, po. se sa Sllovaki. Sllovaki. Yes. Sllovla bla bla. Opa! Angli, Angli. Duket që me qiellin. Vetëm shif qiellin, edhe kuptohet. E po mund të jetë edhe Belgjika me këtë lloj qielli, asnjëherë s'i dihet. Jo, po do është shumë këtë jo klasike dhe simple për me qenë. Na ka nxjerr më vlla, na ka nxjerr në fshat o burr. Në fshat o dak, i vrat. Ku Kjo, kjo jena më të humbur se video e sidemenave që kanë bërë të humbur në Angli. What the hell, unë po shkoj për në Gjiskodër, nga rruga për në qytet o vlla. Ka, da, çfarë qytet, është kjo vetëm male kodra ne. Ku ku ta di se ku jam këtu? Oh, jo jo, prit, nuk ndoshta jemi këtu, ndoshta jemi në Skoci, ku është Skocia këtu më valla? Ça Skoci, nalt. Po pra Skocia që nga si, mund të jemi në Skoci. E nxia jetën plak. Ku ku jemi? Opa, kishte një gjë këtu mbrapa, prit. Ishte i derr. Aha, lëna fare, që nga ferm. Kilburn Farm. A të bëjmë hile ta kërkon internet? Ika bë. Aha, këtë që nga më keq o plak. Polly Whelan, ku i bie kjo më valla? I ke dhira ajo lagje da, ku ku gjet lagje do të mund të në fare, hajt po e fusim këtej sipër ne. Hajt po e vendosim diku këtu. Tash në Skoci. What the hell, ku do gjenim në këtë lloj Folëm plak, jemi një super vend. The, the venet Baltike dhe Finlanda nuk e vend Baltiko bas. U po. Po Nordik. O zot. O zot. E mos e ngjit kufi janë ata po hëmë. Shi, ndryshoi të koha këtu, e, nxia jetën. Ma pyll, jo se ngatrova me gjë tjetër. Legeni. Po plak nuk dallon shkrimi. Se Nuk pas ka rrugë tim aton. Qa shkrim që të shme pa aty, e, kanalizi? Nuk shifet gjë më janë zipsha jetën. Se, nuk shikoj gjë, hec, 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 dalim nga ky pyll. E, e di- do t'jetë naj, ku di unë, naj vend i zgjut, O, naj ku- vend me kulturë, u i dhiu rrat. U glitch fare website. Tu i bë spam kësaj. Jo plak, s'ka mundësi. E, pemë që kanë shumë civilizume, shif janë gjitha në radhë, rresht, kështu që E. Shqipëri sa i herë. Ku dihet mund të jetë në një vend i humbur i Shqipërisë. Ja, O plak deri nesër kështu, mbaroi koha plak, e ha. Shi nuk Tu, pa hen. tu vika nuk kujdes kanë për pemë, tash e sa të drejta janë. Mm, Po bro, që nga i pamje e bukur këtej. Po sikur të jetë Kjo është Belgjika sonit, çuna. Qa që da qielli blu. U po bro. Prit, prit, se ishte i tabel këtu poshtë, ma kapi syni. Nëse jeta e pa tabelën. Ha, Franse. Oh! Jo, Lë mas e prit. Francë, Zvicër. Ose Luksemburg. Zvicër, ndoshta se ka shumë. Po Franca sa shumë e madhe, ka shumë vene kështu të humbe. Mos është kjo park natyral këtu? Jo, e park Edhe natyral. kjo park natyral këtu, e ha. Jo, që sa park natyral. What ka. the hell, sa park natyral e që nga këtu poshtë. Për sa Franca dak. Ku ta fus, ha? Hajtë po ja fus te afër Zvicrës. Që aty, mua aty në mes ve. A, një puta këto. Jo, aty të vënë gjithë autostradën në koqe. Ta vënë gjithë autostradën mos e çfarë. Në nxia jetën ku qenë nga fund botës. Nga ana tjetër e, Spa e Spanjës, e Francës. A morë pikë të paktën. Ë, jo, ku dëgjon. Okej, në 067 Tel. Ua, po kjo prit. Prit, gjuha greke nuk është kështu, se e di. Kjo do Është me- mos Bullgari. është Bullgari, Nor- Bullgari, Maqedoni, Maqedoni, e, ku- është gjuhë slave kjo, kupton? Prit tani, se Greqia s'është kështu, se e di. Po s'o Greqia, da kush e kush e llogariti për Greqi? Po pra, prit, prit, po pas gjuhën, nuk kupton edhe. E si ishte, e peqe nuk ka, dhe prapë e përmend. Po, po, po mirë mirë, po tregojmë i sigurt. Po po, mirë mirë, yes, yes. Yes. Skipi dop. Ka tren. Okej, Po Shqipëria s'ka 067. Shqipëria s'ka tren, si për, sa për informacion. Sa është Shqipëria? What the hell? Qa është kjo më plak? Mos jemi Rusi o plak. Qa është kjo më vlla? Për ta vërshif targat që ngjyre i ka Ka të verdhë. What? Prit qa është kjo shenja këtu? Prit. E verdh. E unë no, që është kjo shenja këtu e verdhë. A, po jo, jo, jo e verdha e kësaj, kjo pjesa Qa këtu thot e flamurit. autobuzi? Qa thot autobuzi? Autobusi thot 093 358. Da, kjo është Rusi, dhio verracën. Qa A Rusi, po vallai në Rusi janë. Ose Bielorusi, ose mal. T'ja fusim mo këtej në Rusi? a? A jugu, do të shoh që qielli hapun. Nuk ka më të mirë. Hajde këtej. Në veri. Ukrainë, Ah, për çfarë? Ukrainë. No. Çerni Çernivi, çfarë është kjo? Hajde, ku dëgjon. Tu jemi në Ço vjen ço vjen jo ky? Okej, ky është po Prap në çdo. këtej nga lindja e Europës. Lindja. Po, lindja e Europës. Yes. Yes, harrova. Jam jam mësu në anglisht Eastern, më duket weird kur e thot shqip. What the fuck, çfarë to çati blu ashtu dak? Jo, Jo, duke, po, oh, jemi në a- Ukrainë. Ukrainë, lale, Ukraina im duket si ka A kështu. dis a disa më si më duket, sikur jam të të, të bo, ke bo planin kështu të i loj për ta ndërtuar shtëpinë dhe blu thotë që akoma do materiale për ta përfundu. Plak, a di, po them që jemi përsëri në Sa Ukrainë. në Ukrainë është duket shumë depresiv. Ukrainë, plak. Shife, Ukraina i ka ngjyrë blu këto. Tani dolëm Rusi, i nxiu jetën, shi. Shi ku kena shku, në fund botës, Kotlas. What the hell? Atlas, Ku i bi kjo më vlla? Alaska o i loqe, jo Po, Atlas. ashtu thosh, Dhe- Edhe Atlas. ishte Alaska. Prit, prit, prit. Ah, o, na na kanë nxjerr para tabelës së bër. Po, kjo Pa kjo italisht. Jo, spanjisht? Italisht, o ti pall. Sorry, sorry, nuk di italisht. Okej. Obliga Obligo di italisht o dak. Italisht. Italia. Po Italia gjigante sa hajtë gjegu. Hajde ta gjesh tani, prit. Tani, në qoftë se është zonë kështu me me pemë kështu i biesh nga jugu, kupton ti? Për arsye po. Edhe qielli blu. Edhe që jo, ver, i gjithë Italia kështu është blu, nuk ka. Na, veriu i Italisë është një njësoj si Zvicra e Belgjika. Vërtet? Moti vetëm shi. Ë, Skaldrarini, a, Skaldagrilli, ç'a është ky? Ça janë këto lloj gjuhësh u plek? Ti pa ne ka jugu për ku. Nga jugu ti kima? Aha. Jugu i Italisë është. Përngjisim kodrën. Ë, pa ndryshoi koha këte. U bë si në Belgjik. Shkum të tje, u, shkum të shtëpia tjetër. Ti hyn në nderë dak. Këtej nga jugu i Italisë sepse po, merren me kështu. T'ja fusim këtej në nga ku di? Prit, ka dhe det, kishte det, e pash detin. Do të jemi këtej. Që na ka kufinë. Firenze, jo, Florenca. Firenze. Florenca, Firenze është tema më duket. What the hell? Po do ta kishe kuptuar ti që ku peshiun aty. Ku ta dija unë plak, hec. Qofse doni akoma video duke qenë të humbur në për Europë, në bota, ku dëgjoj unë, çojeni këtë video mbi 500 like, i nxiva je. 5000. 5000! Edhe unë me Elisoni nuk do humbim në Europë çuna, por do humbim në për botë. Do humbim në Antarktik, do ikim këtu te pinguinët. Ja. Bel, what the hell, paska Belgrano il base. What? Omer. Pas kanë bë, pas kanë bë pinguinët bazën e vet, Belgrano, i pas kanë vendosur emri, pas kanë nxi jetën, nice. Prandaj kështu çuna, mos harroni të bëni sa më shumë like, subscribe, follow, Jo, se gjysh doni me pa pinguina në Shqipëri. Pinguinat në Shqipëri, çuna, unë me Sonin do ja sjellim. Prandaj, bye bye.